Bianca, can you choose one of the letters, mummy? Zgjidhje, mama, pick one. One, two, three, four, pick one. That one? Okay. Open. Prague. Oh, nice job, mama. We're gonna go to Prague. Hello, hello, përshëndetje dhe mirë se vini një tjetër vlog. Sot do ikim në Prag, ime më valigje, është ora 4 gjysëm e mëgjesit dhe aeroporti është i vdekur. Tani të shkojmë, të bëjmë check-in-in. Tu kemi Bantën, Mario, edhe ikim. Kemi në Heathrow, edhe pas kam vënë pemën atje, o zotë, që shumë qëtësi. Dhe si çdo herë tjetër që vim në aeroport, do shkojmë të hedhim parfume. Hamo Mario. You found something you like? Ha. Një lodrë të Biancës me pamje nga Harrozi. Harrozi. Ha, mama, më pëtë pëtë mami jërë. Ha, is it better now? Nga Bianca. Shifo, Mari, Mari, shifo. Kiss it, Bianca. Bianca? Mari, në zuri gjumë, shiko, ka vëmë të të gocës. Pica. Të më një mërë që jam zhjuar akoma. Edhe erdhëm në Prag. Neve sa po erdhëm në Prag, dje të aeroporti, po presim që të vi autobusi, pasaj do marim tramvajn. Mario shkoj të bëj të vlefsh me biletat e autobusit që prem. Jemi mu këtu të vëndi autobusit, diku për 10 minuta vjen në autobusi, pasaj të rambajnë. Mendoj edhe direk pasaj të hoteli. Nga hoteli pasaj, o do lëmë valigjen edhe do dalim do bredhim. Se nuk besoj të bëjnë check-in-in ka i shpejtë. Është ora 10 i gjysëm këtu, kemi ardhur shumë herët, kemi ardhur shumë mirë, edhe me zi presim, t'i futemi adventurës e Pragës. We love it! Qupa qup! Pip-pip! Tani po marim metron më duket ose tramvaj, nuk e di. Herën e parë kemi marr tramvajin, kësaj rrade se di. Sa i për mbjant nga e putat një ambjent, me vrap të i gjithë gjupi, nuk e duron do. Neve sa po erdhëm tek hoteli, edhe u vendosëm qik të dhoma tani. Në dhamë dhomën më shpejt, duke qenë se dhoma ishte gati, në thanë mund të futeni direkt. Kështu që do lëmë çantën e gjërat edhe do ikim. Kështu që përveç kësaj, do aty bëja një room tour, le të themi, t'ju tregoj dhomën, se si është. Këtu sa po hy kemi një frigorifer të voçkël, i cili, aha, ka plot gjëra brënda. Ka lëngje, ka kikirika, budalliqet tila. Këtu kemi një dollap, si që shikoni. Ja, se erda, 2 sekonda. Ah, kemi dhe kasafortën për të lënë pashaportat, apo në një gjë që duham ne. Kemi një pasqyrë, ups. You watching Bino? Ok. Këtu pasaj futemi direkt të këdhoma. Këtu është 2 mjelmat që nga kanë dhënë ata. Be careful, Bianca. Krevati dopjo, krevati tek. Kjo piktura e madhe. Ha, Marmi, bravo, hidi për to. Këtu është krevati tek. Kush do flejtë krevati tek? Unë. Po, unë këtu si do flejtë me gocën, apo vë ka rigën nga një randë, varja. Apo do flejtë pas. Na kanë vendosur një shishe verë me lotë që tapinit bëheni tap. Edhe, këtu është tualeti. U, që në kaj madhë, mo. Këtë këtë ishë ionë, zëmëri. Si është ionë? Komplimet, ishë ionë. Po pra, na kanë në thash një shishe verë për tapirë. Po, për ndërshë nga Krishtlindja. Këtu është tualeti, dhe gjyshe pastër, kemi dush. Ah, edhe këtu për që ka dritarë, që kësat në janë dritarë. O, dobjë dritarë. Nga hoteli, jemi ka t'i parë, që jemi perfekt, si ja u kërkuam me Biancën, mos lëviznim kotë në përkate lartë. Edhe ka që dhe citë. Pasjura më pëlqenë, ha? Me i kërkuam, sepse do vinë. Po, do vinë dhe njerës tjerë këtu. Tani të zhvishëm qikë, dhe më në teqë palton, të rrimë qikë rahat, edhe të gjemë ku të shkojmë për të ngrënë drekën. Më tha kë, kemi dhe një restorant, atë japë më avë qërë fatë. Ah, okej, varë të ashtë restorant qekë, së në duhet shkojtë këto qekët. Në me mira ishtë, mama! Ue, e! Bravo! Okej, bëjmë i gati.
lokal që na e sugjeruan tek hoteli. Edhe tani do porosisim çik të ham. Hey Spirit. Hey. How do you feel? Nice. It feels weird që jemi prapë. Sinjerisht, it feels weird. It feels weird që nuk i disë të tani nuk ka borë, shumë ndryshme. No. Po. Nis të doja për shumë të kisha shumë fitore. Mami, put the volume down, just a bit, mama. Po nga në tjetër, është më mirë sepse... Na jetë në karroca pa probleme. Do kemi shokeri, na jetë në karroca pa probleme. Jo se ne nuk kalujem mirë të dy, ne kalujem perfekt të dy. Shukjeme ok. Jemi të ky restoranti, që është super i lezetshëm. Porositëm nga një birë, unë kam marrë me fruta, Mario kam marrë birë sadë normale. Tu kemi Biankën që për të shijuar çik pushimet tona normalisht do ta lëm pak më gjatë në tablet apo në telefon. Edhe jemi çik të lodhur, se jemi me 3 orë gjumë po themi bashkë me gjumin që fjetëm në avion. Çfarë 3 orë gjumë? 3 orë gjumë. Çfarë fletën në avion? Unë jo, ti. Po, ti dhe Bianka. Kjo është sallata Cezar, ndërsa kjo ishte çka ishte ajo që more? Salsiçe e ka pasur tradicionale këtu. Okej, okay, një salsiçe një gjë këtu. Edhe na bëf të mirë. Tani presim pastaj pjatat kryesore. Kjo është pjata ime. Një pjatë normale si njëri normal. Kjo është pjata Biankës, që ka fileto pule pure patatesh. Kjo është pjata e Marios, që ka e sa është copa mishit, është dhe të mershme, është dhe të mershme. Yes, mami. Ajde, Mario, na bëf të mirë. Kjo është shumë i zemë. Ushqimi është kaq i shijshëm, po kaq i shijshëm, se jemi futur të dy me kokë edhe nuk ndalojmë dot. Është thjesht amazing. Edhe kaq. Kush është mishdashës se kupton këtë pjesën kështu? Që bëhet copa copa mishi, është thjesht magji. Ky është gjuhë deri, unë kisha një gjë, nuk e di as vetë se çka kisha, po kjo ishte the star. Ti ka pas mi vyqe. Po, ah, kam pas mi vyqe, unë okej. Okay. Kurse Bianca pa hapurën e patatëve, e cila ka dalë shumë smooth dhe shumë e lezetshme, më pëlqen shumë. Po ha, po kënaqet, po shef atje. Edhe unë hëngra ndërsa këto janë dumplings, buk. Po unë nuk e ha dot ato, kështu që oh, po ndihmoj Marion, mbaroj pjatën. Ne po pim bira koze. Kjo është bira dytë. Bira koze. Na kontakto. Do ishtë një histori për këto kontaktimet. Imagino vetë vere. Sa kontaktime kam të henu? 100 milion. Edhe i bje njeri me i sy njeri. E kuptat dhe thot, po është kur ta kontaktojmë një të njerë? Ti është e ke Shqip, nuk e ke Anglisht. Pasa e është jo pune që... Po ta një qa bej, që arritë me këtë vazë. Po, fix. Herën në hotel jemi super duper të lodhur. Përse Bianca lëviz lartë e poshtë, lartë e poshtë, lartë e poshtë, ndiz një dritë, fik një tjetër, edhe unë përshpesoj që të vinim në hotel, pushon të në qika jo, sepse është herë, të shore një gjysëm. Hëngrëm, të vinim në hotel, pushon të në qik, pasaj dilim bënjë një gjiro. Të rri ajo, nuk të rri. Fjetëm gjumë, u knaqëm një 4 orë të mira, edhe tani dolëm sërish, po ecim, edhe nga që po shkelim në të njëjtat vende që kemi qenë më përpara, po na pëlqen aq shumë. Kjo është një pjesë e teatrit që unë do ja tregoj me se s'bën nesër në mëngjes, sepse do kalojmë tej për tikur tek kështjella, por që është magji. Arkitektura këtu në Prag ka dhe vende tjera plot, unë po flas për këto që jam unë. Është aq e magjishme, është aq e bukur, është aq detajiste. Jo, duhet ju thuash, sa nuk di ç'të them. Kjo do duket më mirë nesër në mëngjes. Po është amazing. Kur u bë lufta e dytë botërore, Praga ishte aq qytet i rëndësishëm sa Hitleri bashkë me anglezët dhe me amerikanët, edhe tha do luftojmë, do na sulmoni të gjitha ashtu do ju sulmojmë. Pragën nuk do e prishim. Po, edhe Praga nuk është prekur nga luftrat botërore. Edhe Praga vërtet nuk është prekur, domethënë se siç ju tregoj edhe vera. Ishte ajo lart në Mario? Po tani që shkëlqen teatri. Kjo është opera, këto këtu jenë teatrat. Kjo, po. Kjo këtu është e magjishme, është... Christmas train! Qu-qu! Kur do shtetin të këto bëhet, E, Mario, është fantastik, është.
Dhe edhe kjo është Praga natë. Ajo që po shohim me sy nuk tregohet dot në kamerë, nuk filmohet, nuk. Ajo është thjesht një magji kjo pjesa këtu. Edhe tramvaji që kalon. O zot. Luaj që nga i madh ky. Fantastike. Hajde Mario, do atë makinën. Me zez. Për mua ishte e zez. Për ty ishte kështu me. A ishte sikur kishte dalë nga filmat animuar, a? Hej pupusi mami. I love you mami. Nuk e di. Ulem. Mami, can you sit down? Qa të bënd fëmija, s'ta bënd as perëndia. Bianca shveshi Marion. Sabi! Në mes të lokalit e shveshi dhe të shveshi dhe të s'ka. Hej, mami! Hej! A një person që pëlluan në piano, edhe lokalit është shumë i lezetshëm, shumë luxury, shumë me t'ika qikë më të shtrejta se të tjera. You like lemon? Por është okej, është super i përballueshëm në lek. Ne vi kemi porositur nga dy cappuccino edhe nga një ëmbëlsirë. Kjo është ëmbëlsira që kam porositur unë. Ja, shikoni, kam porositur unë. Shikon çik Mario. Shiko çik, është ëmbëlsira që kam porositur unë. Oj, që një dorë vogël. Ja. Po ti babi. Ha mami, të pëlqene? Je, yeah, bravo. Roft mamit. Nice, gëzuar shpirti. Edhe kjo është cappuccinoja. Ha mami, patë e doti. Kjo është apple strudel i Marios me këshu gjerash. Ajo që më pëlqeu mua shumë në atje të banaku nuk ishte me karamele, ra. Jo, si ra. Ajde Mario, të bëf mirë shpirti. Të hoteli. Edhe dolem, nuk qenë ka ftohtë fare, erdhëm këtu për jashta të rrim qik. Vërtet, erdhëm për borë, po nuk ka borë fare. Dhe Bianca shkojtë e sa drerë, tani t'jo të regoj qik. Wow, pantaj në slejt! Êshtë shumë e bukur. Êshtë shumë e bukur. Shumë zemrë e për e zemrën? Zemrën? A, nuk e pasha të zemrë, pare. Shvej, nice. Shumë bukur. Edhe nuk qenë ka ftohtë, Mario. Hajde, mami. Come on. Erdhëm në hotel, unë tani jam shtrirë tek krevati. Ha, këtu është fantastike, është shumë e mirë. Mario nuk e ka qef, sepse Mario priste borë. Në fakt edhe unë prisja borë, por nuk ndodhi. Është shumë okej, okay, nga një ranja me gëzuar, sepse unë davë Bianca në karocë dhe ta shtym pas edhe një loj problemin, ndërkoj që po të kishte borë, karroca ime nuk është e përshtatshme për borë, sepse e karrotat shumë të vogla, është më shumë e përshtatshme për aeroport dhe për atë punë e kemi marrë, mirë po është fajn. Koha është fantastike këtej, nuk është fare ftohtë, është po thuaj se një takosi në Angli, 9 grad, 8 grad, është okej, okay. Edhe tani ka kaluar ora 9:30, Mario ka një orë që është larguar, sepse shkoj që të marrë prindrit e mi, vinda ata tani në aeroport, edhe do i kalojmë këtë ditë me ata, kështu që jemi super të lumtur, normalisht. Me hotelin folëm, kështu që i kemi dhe dhomat në gjitur, do jetë super, super, super bukur. Ne fjetëm një 3 orë, 4 orë sot në drek, sepse ishim super të lodhur. Normalisht që nuk është se do flemë deri në ora 12 e natës. Nesër dhe jetë një ditë e re, sot, si që thash pak më përpare, ishim qik të lodhur, sepse jo festuam Krishtlindjen dje, sot është data 26, pastaj udhimi ishte goxha herët. Në praqë kose i ku Mario, sistemovan qik robat, sistemovan qik banjon, më shumë është që të nxirnim ato gjërat tona dhe të kemi gjithë gjërat gati tashmë për nesër edhe në ditët vazhdim. Edhe dhe cit, Bianca hëngri qik dark, unë dhe Mario nuk hanim do të mbas asaj që hëngrim në drek, është shumë ushim plus që nuk e hëngrim do të gjithën, këshu që atë ushimin e Bianca se mora me veti, edhe është tani hëngri ca, edhe është mëse mjaftushme.
Ajo Praga, sidomos ajo shëtitje që bëm në Darke, na zgjodh të gjitha ato emocionet e bukura që kemi kaluar këtu edhe para 5 vitesh. Edhe jemi shumë, po shumë të lumtur që po i ndajmë me këto emocione edhe me vajzën tonë tashmë, edhe me prindrit e mi që patën dhe mundësin të vinin, kështu që jemi ekstremisht të lumtur. Oh, kaq. Mario është great guy, është fantastik. Në folëm me hotelin nëse këta do kishin mundësi që të prenotonin një taksi dhe të shkonin të mernin me emrin. Mirë, po ideali recepcionit nuk ja kishte ide, edhe ngele duke parë kështu. A shpresë të vinë prindrit e mi, të çmallim një çik, pastaj të flem gjumë, edhe nesër të zgjohemi, të ha mëngjes. Mirë mëngjesi. Nga një ditë e re, jetëm gëgja mirë, u knaqëm, unë jam lyër, jam bërgati, edhe për pak presim të një qëkëm të mëngjesin, edhe paset të dalim gjiro, e të tjerë dhe tjerë. Ishte një natë gëgja e lezeqme, u knaqëm vërtet. Nuk kemi mbajtur dot asë edhe një loj të krepë qikë të të bu. Nuk kemi mbajtur dot asë edhe një loj organi, apo në gjithë të hedhur sipër, sepse ishte shumë bërë. Lejse, ka një dovisha se janë akoma me pijame edhe jeni gati për të daj. Sot nuk e ditë që të vesh, pa dhe da një një gjë. Edhe cilët vëtë të vesë sotot? A të fa këto? Jo, su a këto? Këto, këto, në po të mdaje, po të mdaje. Hangrëm, u veshëm, u bëm gati, tani jemi gati të dalim. Po pres Marion, mamin dhe babin tim t'jemi gjithë gati edhe kaq. Kjo është pjesa operave që ishim dje, për që ishte natë dhe nuk dukeshe tamam. Sot ka dal një dit me djel shumë e bukur, edhe mund të shikohet më mirë. Gjitha detajet është tjesh fantastike. Absolutisht lumja shumë i bukur. Me mamin, bantën, babin, Marion, opera. Është një nga statujat më do me thënë se që është për viktimat e komunizmit dhe shikoni si është duke fade apo duke u humbur paka shumë njeriu deri në fund fare që s'ngelet asgjë. Është shumë e dhimbshme dhe absolutisht edhe ne si Shqipëri bashkangjitemi kësaj dhimbje, por që kjo është një ndër statujat apo një ndër punimet që vërtet të rënqeth mishin. Tu jemi po presim biletat e tramvaj edhe do ikim lartë të Kështjalla. Të Kështjalla i prago. Së mbatë mënda të video në vogël që jam bërë. Të Kështjalla i prago. Ku do ve Mario? Të Kështjalla e Pragës. Te Kështjalla e Pragës. Tramvaj. Erdhëm të tramvaj dhe presim tani të niset për pak. Shikë? Vërtet mund të hecim e kempë. Po, hecim e Mario, po. Shikë. E bukur është që të duket Praga atje më majë. Aty ishte dalje nga treni, tramvaj, whatever. Edhe kjo është pjesa që jemi sipër tek Kalaja, ku do ka stolat bar, qetrish. Tu kanë mbjellë lulishtet për lulet bukra, por që normalisht është dimër. Edhe tani po ecim, po bëjmë një xhiro, të shkojmë edhe te Kalaja. Ço do ti mami? I don't wanna go home. No, mami, we're not gonna go home. We're going to the big castle, Bianca, okay, mami? Yeah. Big castle, we're gonna see the big castle, mami. Ja, ushtria për para. Këtu vazhdojmë me një kish. Ua, hyni një kish. A dalin gjithë dhe unë qikëte? Pa pra. Tani, që është veri ushja? Ashtë dhe pra. Edhe unë jam vishu me palta. Hadë rëtullo, krejt. Edhe kështu. Praga, gjithë da dini ju. Si ata njerës që thonë kanë ndryshu klima. Ah! Po, e marrës në fund janarit e ku dhe bje borë, po, ha? Tu sot është djel. Mirë po, bënë një derë oftoti. Ja, po, të zotë, oke, ja. Edhe në momente që duhet flasim pak, unë s'mle.
mbylla. Tani këtu ka shumë shumë njerëz. Shumë bukur. Aty kemi Bianca Lushkën. Ja dhe aty Grande Gjova. Grande Gjova është trajner ushtarëve të NATO-s. Dhe është i papam. Jezus na Kristi. Barda, këtu ku jemi? Qa thot këtu? Shekulli 12. Shekulli 12, thot? Jezis na krizi, thot, për të mira. Jemi të një nga kishat e famshme. O papi, papi, a papi të pëlqen, ashtë bukur, pëlqen, a? E gjete, dhe ikim? Aj. Lëv, banta. Hajde. Këtu tani shohim Pragën nga lart. Është magji. Oh, you stared me, banta. Ah, you stared me, mami. Hajde. Edhe sa më shumë që zbresim, aq më shumë i afrohemi qytetit vjetër. Pamja është shumë piktoreske, duket thjesht masë shumë shumë bukur. Edhe është amazing. Sa lezetshme që është kjo këtu. Ndekim tash të pimë diçka se u lodhëm, edhe pasaj të kështjela. Edhe ra heshtja kur ulemi në kafe me telefona. Me tablet, vetëm babi s'ka telefon, vetëm ti s'ke telefon. Jo, nuk e nxjerr këtu, në tavolin. Është telefoni Nurijes. Ja, ja, telefon gjithkohës, birra. Hama, mami. Mbasi ngjitëm një derë malorje, erdhëm këtu te vendi. Ale je pol druhej. Është shumë e bukur. Është shumë shumë e bukur. Në kur shef ato Dirin qilë mu Ludmila? A shu shkru në tje? Mare, po bukur në kaktë Së të janë pusit në qilë në re A, duke shumë bukur. E ke parë si u shkru në dajmë ato Unë video, babi video, kunder shtarë Kush bën video më shumë? Po e vërit me një Atere, kjo është kisha e Shën Ludmilës në Prag. Jemi në maj të kështjelës ku është presidenca Pragës. Të gjithë këta njerëzit po mundohen të hynë të ajo ndërtesa. Kishë presoj mos të jetë Dalia. Jo, nuk është Dalia. Kuse këtu jemi Jemi duke pritur radhën për të hyrë të kisha. Vera, Vera thot këtu, Vera je më e mira, shef. Kanë ditë ato që e kanë shkrujt. Zoti Molli. O, Zoti Molli. Stavovlatska Vinice, thot atje.
Si vjen zër, si vjen. Neve nuk do futemi, për dhe atë ja u tregojnë çik çu shpejt e shpejt. Kjo është rruga më e vogël apo më e ngushtë në botë, e cila është me traffic light. Edhe njerëzit futan këtu kur bëhet jeshile dhe ndalojnë kur bëhet e kuqe. Kaq. Para 5 viteve që neve kemi qenë këtu, nuk ka pas kaq shumë njerëz, nuk ka pas kaq shumë fluks dhe absolutisht që është bukur edhe atëherë, edhe tani. Ajo rruga është një ndër rrugit që është mes dy pallateve, shumë tiny little one. Edhe normalisht do kalosh me traffic light sepse nuk zëm më shumë se një njeri. Kaq. Kjo goca ime që thoni ju, nuk ka shans të rri me mua. Tak. Ua, Nuqi. Ha. Aq njerës. Jo. Okay, find his name. No, wait, daddy. Filluam me ushqimet se presim dot. Wait. Ku është gjyshi, Bianca? Nisi. O, Mario. Duhet t'i kemë. Të bada? Po, pasaj se vazhdo në harku. Shiko, unë besoj që... Këtë është dhe, është kemë tavanin, atë është më hakt, të është më hakt, pësë është më hakt, të rrë. Do vem, hajde, me pëdurën. Konkluzioni ditës nëmër 2. Tet lovë. Jemi knaqur, po kemi ecur aq shumë, jemi lodhur aq shumë, sa s'ka ku të shkoj. Edhe, tani unë kam marrë çik nga byreku që më ka sjellë mami me vete, është byrek me arra. Çokolata për Biankën. Merë që ka qishë në ujtë Biankës? Edhe ikim tek Holly Hotelit të rrim qik, luajm, pim në hingje, gjë atila. Atere, ky është byreku tradicional që bëjmë neve për Krishtlindje, që është byrek me arra, që mama ka sjell mami, se vetë nuk e bëj dot. Edhe kam një 2 vjet pa ngrënë si ky, kështu që faleminderit mami. Mami është e zënë se po na qiron mollën. Ah.